Sot, lutu përmes fjalës me David Platt. Prandaj u thuaj bijve të Izraelit: Un jam Zoti. Do t'ju heq nga punët të rënda që ju kanë imponuar Egjiptasit. Do t'ju çliroj nga skllavërimi i tyre dhe do t'ju shpengoj me krah të shtrirë dhe ndëshkime të mëdha. Do t'ju marr si popullin tim dhe do të jem Perëndia juaj. Dhe ju do të mësoni se un jam Zoti, Perëndia juaj, që ju heq nga punët e rënda të imponuara nga Egjiptasit. Dhe do t'ju bëj të hyni në vendin që ju betova t'u jap Abrahamit, Isakut dhe Jakobit, dhe do t'ju jap atë në trashëgimi. Un jam Zoti. Eksodi kapitulli 6, vargu 6 deri në vargun 8. Ky është një nga pasazhet e mia të preferuar në librin e Eksodit, sepse në këto vargje të kapitullit të Eksodit, pra vargjet 6, 7 dhe 8, na jepet një përsëritje e fjalëve do të. Më pëlqen shumë struktura dhe ajo që thuhet për Perëndin, që në fillim fjalët e para të Perëndis janë Un jam Zoti, dhe fjalët e fundit në këtë pasazh janë Un jam Zoti. Këto janë fjalët e tij të fundit. Në mes të kësaj deklarate për emrin e Perëndis, kjo zbules për atë që Perëndia është, mbështjell në mes tre vargje ku na thuhet 7 herë ajo që Perëndia thotë Un do të. Për ata që janë në Krishtin, Perëndia ka premtuar paqe, urtësi dhe forcë. Dhe un do t'i them sërish këto fjalë. Un do t'ju nxjerr nga barra e Egjiptasve. Un do t'ju çliroj nga skllavëria e tyre. Un do t'ju shpengoj me krah të shtrirë dhe ndëshkime të mëdha. Un do t'ju marr që të jeni populli im. Un do të jem Zoti juaj. Un do t'ju çoj në vendin që u betova t'ju jap Abrahamit, Isakut dhe Jakobit. Un do t'ju jap si zotërim, un do të, un do të, un do të. Dhe ne e dim që këtu na jepet një paralajmërim. Perëndia i bën të gjitha këto gjëra. Perëndia bën gjithçka që thotë se do të bëj. Dhe kjo është pika kryesore. Ky është Perëndia. Ai është Zoti që i bën dhe i mban të gjitha premtimet e tij. Ai u bën premtime njerëzve të tij. Ai thotë, un do të bëj këtë, un do të bëj atë. Un do të bëj atë tjetrën. Un do të veproj në këtë mënyrë. Ai bën premtime të tilla dhe më pas ai mban të gjitha ato. Kjo është ajo se çfarë do të thotë se ai është Zoti ynë. Ndaj mendoni për këtë, për të që të jetë Zoti, do të thotë se ai sundon dhe mbërtron mbi ne, që ai na drejton dhe na udhëheq. Ai është Zoti ynë. A nuk është mirë që e njohim Zotin, Perëndinë e Universit, të Madhin Un Jam? Ai është Zoti ynë dhe i mban të gjitha premtimet që na bën. Sa e tmerrshme do të ishte të ndiqnim një Zot që nuk bën asnjë premtim të mirë, ose që bën premtime të mira, por nuk i mban kurrë ato, ose madje i mban ndonjëherë, por që ne nuk e dim asnjëherë nëse do t'i mbaj ato. Jo, Perëndia ynë është Zoti, i Madhi Un Jam. Ai bën premtime dhe i mban të gjitha ato. Ndaj Perëndinë të lavdërojmë. Ne e lartësojmë emrin tënë si Zoti. Ti je Zoti dhe ne të lavdërojmë për të gjitha premtimet e tua, për premtimin tënë për të na shpëtuar, për premtimin tënë për të na ruajtur, për premtimin tënë për të na mbrojtur. Perëndi, të lutem për këto premtime. Unë nuk e di se çfarë po kalojnë njerëzit tani, por lutem për këto premtime në jetën e tyre, në jetën e gjithë secilit prej tyre, duke qenë se të kanë besuar ty si Zotin e tyre. Perëndinë të lavdërojmë për premtimin tënd për të na ruajtur, për të na mbrojtur dhe për të na ndihmuar. Ti ke premtuar se do të na udhëheqësh. Ke premtuar se do të bësh që të gjitha gjërat të bashkëveprojnë për mirë. Ti ke premtuar të sigurosh për nevojat tona, sipas pasurisë tënde në lavdi, pasuri që gjenden në Krishtin Jezus. Ti ke premtuar që të na japësh mëshira që të jenë të reja çdo mëngjes, mëshira që mjaftojnë për shqetësimet e çdo dite. Perëndi, unë lutem për këtë premtim, për secilin që po të dëgjon dhe që ka besuar tek ti. Të lavdëroj për premtimin për të na dhënë paqe, për të na dhënë forcë në dobësitë tona, për të na dhënë urtësi në vendimet që marrim, për premtimin tënd për të qenë me ne, për premtimin tënd për të mos na lënë kurrë vetëm, për premtimin tënd për të na drejtuar shtigjet tona kur besojmë tek ti me gjithë zemrën tonë, për premtimin tënd për të na dhënë gjithçka që kemi nevojë për të bërë atë që ti na ke thirrur të bëjmë. Perëndinë të lavdërojmë për të gjitha këto premtime dhe të falenderojmë për besnikërinë tënde,
për t'i mbajtur të gjitha premtimet e bëra. Ne të lavdërojmë sepse nuk ka asnjë dyshim që ti do të jesh besnik ndaj të gjitha premtimeve sot dhe nesër dhe ditën tjetër dhe miliarda vite më vonë dhe ne do të jemi duke të lavdëruar ty sepse ti do të jesh besnik ndaj çdo premtimi që ke bërë. E gjithë lavdia është për emrin tënd, Zot, ti je Zoti që bën premtime dhe i mban ato. Dhe ne besojmë në ty, ne të duam Zot, me gjithë zemrën, shpirtin, mëndjen dhe forcën tonë. Ne të duam, ne besojmë në ty dhe të ndjekim. Ne të nënshtrohemi dhe të adhurojmë me gëzim, në emrin e ati që i mban premtimet që bën, në emrin e Jezusit ne lutemi. Amen.